Më shumë suksese me kontratat të nënshkruara është përmbyll panajiri 3 ditësh Prishtina Real Estate Expo 2023. Rezultatet e panajirit të parë ndërkombëtar të patundshmërisë në vend te i kaloi edhe pritshmëritë e organizatorëve duke bërë që shumë investor nga Dubai apo Anglia të filloj bashkëpunim me disa kompani pjesëmarrëse. Kanë ndërmarrë edhe hapa konkret me disa nga bashkëpunëtorët këtu, do të thonë kemi pas disa kontrata B2B për cilat jemi shumë kënaqur, sepse thjesht nuk ka qenë një event i cili veç u zhvillu, po ka qenë një event që po lën shej. Edhe kompanit pjesëmarrëse u ndan të kënaqura me rezultatet e këtij eventi. Pas ditës së tretë që ne jemi këtu, nuk ndihemi fare të lodhur, por ndihemi më me shumë energji, pasi gjithçka ishte organizuar në mënyrë perfekte. Feedback-et cilët kemi marrë nga njerëz të ndryshëm, investitor të ndryshëm këtu në Kosovë kanë qenë shumë pozitive. Na kena pas nevojë për një organizim tillë, një panajiri të mirë fillt në Kosovë, sepse unë besoj që kjo ka mungutë në. Sot dita e tretë dhe fundit, fatkeqësisht e fundit, sepse ka jetë shumë mirë. Në panajirin ndërkombëtar të patundshmërisë, pjesëmarrëse ishin 25 kompani, derisa Nikoqir ishte krye qyteti.